Shumë të tjerëve mos flisni sepse prokuroria e përgjithshme është. Se prokuroria e përgjithshme s'ka ndonjë gjë në dorë tani më, jo. Eksakt. Zoja kryemadhe, po argumenti kryesor i kryeministrit sot. Problemi është ky njeri merr guximin dhe shkel kushtetutën. Çfarë është kushtetuta? Kushtetuta është ligji që ngrejnë bazat e një shteti. Ky njeri kur shkel kushtetutën, nuk konsideron më. Zoja Kryemadhi, ai pretendon që nuk e ka shkelur kushtetutën dhe ka dhënë sot një argument tjetër për tek saj. Që duket bindës, ka thënë mirë un po marr prokurorin. Po SBA-ja dhe Bashkimi Evropian që mbështesin. Kanë interes të marrin prokurorin. Mund më thuash në cilin vend Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian thotë shqiptarëve shkelni kushtetutën që miratuat në 21 dhe 22 korrik të 2016-s? Po, të dyja kanë mbështetur zgjedhjen e një prokurorit përkohshëm. Ore, ma jep fjalin ku ato thonë. Lërgimin atë që ishte. Ata kanë kunjën etikun. Ma jep ti mua ku e ka shkruajtur që shkelni kushtetutën. Po jo, nuk mund shkoj, nuk shkruhet shkeli kushtetut. Si thuhet? Kam dy pyetje. Ti u bëj një pyetje para se të pyetësh se çfarë do ndodhi me vendimin që